Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Jemi rikthyer në studio dhe do flasim për librin Triumf, autobiografia e Andi Lilës. Është yll i kombëtares shqiptare dhe i shumë skuadrave. Ta fillojmë me Besën Kavajës nga këto yll. Pa diskutim gjithmonë. Mirëmëngjes. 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 Shumë ftesë. Shumë urim me librin. Normalisht me Besën Kavajës fillohet aty ku un nisa hapat e parë. Mit si futbolist, normalisht e nisa në vitin 1996. Isha 10 vjeç në atë kohë dhe mësuesi i fizikulturës tha, duhet vish të fillosh servitin Fisni Kosova, shumë i famshëm Kavaj, një trajner. Duhet vish sepse shikoj disa elemente të mirë tek ty. Dhe vendosa të filloj servitin në 96, një vit më vonë erdhi 97, viti i mbrapsht. Na prish sepse servitin e bënim tek ushtria e Kavajës. Edhe na prishën fushën e ushtrisë. Po se u futën ata për të marrë armët. Po, me shashka, granata, domethënë për eksperimente që bënin. U bë me gropa fushën. U bë me gropa dhe më vonë trajneri jon shumë pasionant e rregulloi fushën dhe u bë një fushë e mirë për servitje deri 15 vjeç isha aty. Më vonë pastaj rrugtimi im në ekipin e parë të Kavajës, tek ekipet kombëtare të moshave që 15 vjeç, edhe pastaj etapat të ndryshme të jetës time, të karrierës time që vazhduan më tej. Dhe në fakt, Andi, ti ke zgjedhur një mënyrë vërtet shumë originale, shumë të veçantë për të thënë në një farë mënyrë, unë e mbylla karrierën me futbollin. Ke zgjedhur që të botosh librin tënd autobiografik, duke marrë të gjitha hallkat e jetës tënde në përballje edhe me futbollin, por edhe me njerëzit e tjerë, me opinionin, me kolegët, me ndeshjet, siç është ajo ndeshje e Beogradit që e kemi të pasqyruar këtu. Pse kjo zgjedhje? Faktikisht nisin vitin 2020, kur unë vendosa mas një dëmtimi që unë pata në gjuhë, vendosa që të mbyll përfundimisht karrierën, dhe faktikisht... Relativisht i ri, Andi, 33 vjeç ishte. 33 vjeç, për kishe akoma vite për... Besoj që po, por dëmtimi që unë pata, kalova dy operime që pata në gjuhë, njërin të rinët dhe tjetrin në Athinë, vendosa që nuk mund vazhdojmë... E ke vuajtur rënd këtë pjesë? Që të shkëputësh e ka qerë? Shumë, sepse është gjëja që unë e kam dashur me gjithë shpirt, dhe du me gjithë shpirt. Futbollin e luajtur në fushë, por nga ana tjetër, thonë që Zoti nuk ta hedh hallin më të madh se ti e mban. Dhe ra pandemia, po thuaj se për 6 muaj asnjëri nuk luajti futboll, kështu që edhe unë nuk luajta futboll me skuadrën që unë isha prezent në atë kohë, me Tiranën në fund fare të karrierës, me ato isha, dhe bashortja ime gjatë saj kohë, mund përqen edhe të shkruaj edhe të lexoj, tek shtëpia ime unë kam marr pjesë tek asnjë event, domethënë arredimi të shtëpisë, sepse gruaja i ka bërë gjitha, gjëja e vetme që unë thash, nëse ka mundësi, bëni një bibliotekë, sepse jam edhe ja pasionuar mas letërsisë. Madje ti thua, edhe në postimet e tua, mua më ka pëlqyer gjithmonë letërsia, më kanë pëlqyer gjithmonë librat për t'i lexuar ata, por ndodhen përballë faktit që nuk e kisha menduar ndonjëherë për të botuar një autobiografi. Nuk e kisha menduar, por kur u mbyllëm në pandemi, fillova të shkruaj, i fshija, i shkruaja, bëja statuse, bëj shpesh herë, domethënë, tregoj mendimin tim, tregoj mendime për fusha të ndryshme, sidomos për punën për futbollin. Dhe aty vendosa që etapat e mia t'i marr me radhë dhe në fund fare bëm një libër me disa stacione. Përderisa të pëlqen të shkruash, pse ke thënë që ky mund të jetë libri i parë dhe i fundit? Pse mos ta vazhdosh? Ky është normalisht, kjo ishte si një simbolik për mua, pa diskutim, prandaj nuk dola as nuk e nxorra librin në panajir. Pas panajir. E pra se këtë po. E bëra pas panajir, sepse ishte një simbolik që unë të mblidhja të gjithë miqtë e mi, sepse kur vendos që është dita e fundit e karrierës, si ti e ke bërë më aq shumë mundime, më aq shumë djerës, më aq shumë dashuri, më aq shumë pasion, normalisht vjen dita e fundit, edhe ndjenjat faktikisht për prezencën e gjithë miqve të mi ishte e mirë, por edhe i mërzitur isha, pra ishin disa ndjenja të përzira brenda meje, që normalisht konkluduan me ditën e djeshme, sepse do njërë futbolistët thonë që e kemi mbyllë karrierën, po kur shef se edhe rikthehem prapë fushë, unë nuk do të bëjë. Andi, shumë interesante se shumë yje të futbolit europian shkruajnë biografit e tyre, po pajtojnë shkrimtarë. Po. Më një a thonë dikujt edhe i shkruajnë. Nërsa ti e ke shkruajt vetë, edhe stilin e ke gjatë sinqert, i thjesht, shumë i sinqert, dhe e ke shkruajt vetë parë, dhe e guximi madhë kjo, nuk është...
Pa diskutim, normalisht nuk kam mendu kur që të bëj një libër filozofik, ose një libër social, ose historik. Po shumë i kënd që në mënyrën si e ke shkrujt. Kam folur ma të gjuhën time të thjesht, ma të gjuhën time populore që më flasë gjithmonë, edhe jam mundu që përqoj tek miqë, tek njerëzit, tek tifozit që më kam bështet, të përqoj atë karjerën time, po edhe tek të rritë. Unë përveç gjithave kam dhe një akademi që quhet Triumf, dhe ato futbolistët e mi, por edhe futbolistët e tjerë në Shqipëri. Nëse do e lexojnë karrierën, se sa siklete, se sa vështirësi, se sa vuajtje, se sa gëzime merr një futbollist, pra është doja që ta përçoja këtë libër dhe ishte një farë mënyrë një diçka që doja ta mbyllë me. Të gjithë shohin televizor, shohin në stadium, mendojnë që ju bëni jetë të bukur. Po në fakt pak e dinë që jeta e futbollistit është një tmerr. Do të jesh gjithkohës në regjim, gjithkohës kujdesshëm, gjithkohës stërvitje, marrëdhëniet personale janë tejet kufizuara, pavarësisht se nami është sikur ju jetoni kështu në qellën e shtatë. Dhe ky libër i përfshin edhe këto lloj vështirësish. Pa diskutim, unë do ta përmbledh vetëm me tre fjali, që ti jesh një futbollist elitar, një sportist elitar, ka tre komponente që nëse nuk plotëson njërin nga këto, nuk mundesh të jesh një futbollist elitar. Pra janë stërvitshmëria, mban, nëse themi 100%, 33% i mban stërvitshmëria, stërvitja se si ti bën stërvitje. Pastaj ky 33% që i stërvitjes ndahet me disa etapa. 33% i ka regjimi, se si çfarë jete ti bën, çfarë ore ti flen darkë, si mundohesh, domethënë, mbas ndeshjeve çfarë rikuperimi bën për muskujt, për dëmtimet. Pra kjo është 33%. Dhe 33% i ka regjimi ushqimor. Pra bën 99. Ngel vetëm 1%. 1% besoj që ju e dini kush është 1%. Është fati. Pra nuk duhet t'ja lëshim dorë të fatit, dorë 1%. Duhet bëjmë këto 99, pastaj fati vjen me atë, themi me atë që punon, po Zoti normalisht i ndihmon ato që punojnë. Ti the që e ke filluar 10 vjeç futbollin. Po. Dhe si gjithë fëmijët asnjë s'ma merr mendje që do të bëhet portier ose mbrojtës. Gjithë do të bëhen zymbus, apo. Nuk e di 10 vjeç çfarë pozicioni ke pas. Por pyetja ime është kush të vuri në krah? Faktikisht kam luajtur në disa pozicione ndryshme, e kam filluar si mesfushor qendror, pastaj me ekipin kombëtar trajneri Debjazin përdorte shpesh si mbrojtës krahu, si mesfushor krahu. Në Greqi kur kam luajtur si një mesfushor, në Itali kam luajtur mesfushor. Donadoni tha që ti me kapacitetin fizik që ke mund të luash, do luash mesfushor numër 8 box to box. Domethënë edhe kam disa pozicione ndryshme. Për shembull tek Crowd në 3-5-2 ti bësh gjithë vizën apo? Gjithë vizën. Tek Tirana kam luajtur si mbrojtës qendror. Do thotë disa pozicione ndryshme. Më kujtohet në një rast në ndeshje kundër Zvicrës, trajneri Debjazi mungonte ansia golli dhe thotë do luash mbrojtës si majti. I them, unë luaj me këmbën e djathtë. Ndoshta nuk orientohem. Jo, tha, ti mundesh ta bësh dhe faktikisht me Zvicrën luajta. Pavarësisht se humbën, po bëra një ndeshje relativisht mirë edhe në krahun e majt. Po pra po. Por shumë energjik, unë më kujtohet goli që ke bën me Parma, sa kisha ardhë te Parma, edhe ke imbet gjithë shumë. E njifësim gjithë gjyëtje në Andit, po e ka qenë... Faktikisht ka një histori, nëse kemi edhe kohën, histori shumë simpatike, debutimet i kam pas shumë këtia, masakë. Kam debutuar me ekipin kombëtar, në humbjen 6-1 me Rumaninë. Kemi humbur 6-1. Si e tregon? Si e madh. Kemi humbur në debutimin me Iraklisin në Greqi. Kam dalë me karton të kuq në pjesë parë. Ndeshja e parë, flitë do më thonë debutimi. Në Parma, në ndeshjet parë me Kaljerin, në ndeshje kupe, u dëmtova. 20 minuta dola jashtë. Po më vonë e kapja vetëm dhe me mes të mbarë. Do më thonë, fillimet kanë qenë të mërësisht këtia. Dhe në Itali, mbasi u dëmtova në ndeshje me Kaljerin, për para mas 2 javës që u rikuperova, vjen ndeshja me Sassuolo, jashtë. Bëjmë stërvitje gjithë javën, trajneri Donadoni m'jep fanelën e titullarit në stërvitje, dhe ditën e fundit stërvitje, më dukë si kur bërë një tërheqen kofsh. Ishte psikologjikë. Ishte psikologjikë. Edhe shkojnë shpi më mërzitur edhe them që unë nuk jam për Serie A, unë jam imbaruar, jam këshu, edhe do ikë fare, nuk mere. Edhe nuk konsumova as drekë në shpi, mas dite do iknim grumullim edhe të shkonim në Sassuolo, në Reggio Emilia, që e kishim afrën nga Parma, po thuj si gjysore. Shkojmë aty, marrë një shok në telefon, i them,
kshu e kam hallin si që jemi një shqiptarët, edhe ai që si një psikolog më fudin shina, i them, "Ore, s'kam as drek s'kam konsumu." Do ikim, tha ai, se diun ku do të çoj. Se është, nuk e kam thënë asnjë vend, por do ta them. Edhe faktikisht gjithmonë, siç e thash, komponentët, edhe ushqimi ka qenë shumë i rëndësishëm për mua dhe jam ushqyer mirë. Si ushqyerën sportiste, do. Po. Dhe thot do ikim tek një arab, edhe marr një kështu nga ato kebab, që bën këto arabët. Edhe konsumon pëlqeu shumë, kisha shkruar. Të nesërmen futëm fush 10 minuta e para shumë dobët, shumë keq dukesha. Dhe na bëri gol Sassuolo, mas minutën e 15 ose 20, marr një top, godas me të majtën, nuk e di as vetë si e godita. Topi u deviu në kokë të një mbrojtësi kundërshtar, kur shikoi topin ishte në rrjet, kisha bërë gol. Kaloi ndeshja, u gëzuam normalisht. Kaloi kjo ndeshje, ndeshjen tjetër kishme Torino në shtëpi. Kebab prap. Jo, jo. Konsumoj kebab. Ndeshja tretë ishte me Interin. Fshehurësi, enkel, kam shkuar të konsumoj taj kebab. Se u binde aty ishte. Bëra gol me Interin. Po, pra. Bëra gol me Interin. Ndeshja tjetër ishte me Juven. E di çfarë bëra? Jo, mos e thuaj. Jo, shkova të konsumoj kebab. Dhe e forta ishte që përpara ndeshjes, në mëngjes, ndeshja ndar, në mëngjes po bënim një stërvitje vetëm goditë standarde. Unë gjithmonë kam qenë vigjilent me këtë. Atë ditë sikur isha i përgjumur. Edhe trajneri Donadoni thotë hiqje lekun, thotë edhe jepja Jose Maurit. Jose Mauri ishte një shok skuadër Argentinës, edhe ja dhash atit. Fitu me Juventusin, po e di kush e bëri gol. Jose Mauri. E bëri Jose Mauri. Ja kam tregu mrava, pastaj domethënë u bën një atmosferë. Normalisht nuk është se e bën te kebabi, por futbollistët janë supersticioz shumë. Një gjë që e bën një herë dhe i hecën bar, do ta bëjnë për. Mirë, Donadoni trajner shumë i mirë. Jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm. Si personaliteti ishte jashtëzakonshëm. Edhe unë nuk e di si burr, si ka qenë domethënë, por si trajner pëlqen dhe e zonë shumë. Fantastik, kujtohet dita e parë stërvitjes, shkoi pak me vonesë, arrin në kamp në stërvitje, mas isha nga Tirana, dhe donte që të më përfshinte direkt me njëherë me grupin, dhe kur e takoj, më thot, flet italisht, më thot, i themun, italisht i them, për 2 ose 3 muaj, besoj që do flas lirshëm, do flas shumë mirë, sepse unë kam shku në Greqia dhe mërë parajt shqiptare dhe din italisht, a ira birbilit, edhe mblodhi gjithë skuadrën, hajde, hajde, e dini ta kush nga artu, ta kush, në ka artha Einstein, i ta për 3 muaj tha të mësoj italisht. Kështu domethënë ishte një personalitet shumë i madh i futbollit italian, por edhe botëror, ai është një futbollist, futbollist shumë i famshëm. Si mes fushor, pastaj ka qenë në i Milan i të kombëtarës, ka qenë i jashtëzakonshëm. Ma i rinte me pozicionin ka pas mbas sulmuesve, domethënë ishte shumë i mirë. Po, me sa duket Andi ka zgjedhur një celë suksesi tjetër, këtë të komunikimit me njerëzit, edhe komunikimit edhe daljet e tij televizive, të qenit kaq popullor. Të qenit kaq popullor të ka bërë ke fituar akoma edhe më shumë zemrat e njerëzve, jo vetëm ata që kanë ndjekur në futboll, por edhe ata që s'të kanë njohur ndoshta në tjetër pozicione. Ka qenë ndoshta një sekret jo ti ky të dalësh edhe në rrugë. Ti kur të takoje njerëzit, ti ndalon, mund të bësh edhe foto, por edhe komentet që bën edhe që pjesa që ti të marrësh si komentues të ndeshjeve, sidomos tani në botror. Është ky një çelës i suksesit tënd tani pasi ke lënë karrierën. Faktikisht ka disa lloje futbollistësh, janë disa që janë më diskret, janë pak më të tërhequr. Normalisht, unë kam qenë gjithmonë jo, ka disa që stapin telefoni, dashur me përgjigje. Jo, në një fandi në kulmin e karierës vetë, në kulmin e suksesit, më ndojmë ka prezentu Shagogja, dhe shumë i thjesht. Po pra, për në të e pa, me isa përgjisi futbolistës shqipta e kontares nuk i kam parë t'jenë hundë për pjetë, dhe mund të këtë pas për e tyre në një që ka qenë me i turpshëm, për jo më arogant. Exaktësisht, normalisht futbolistët e kombëtarës, ose edhe futbolistët shqiptarë, janë, ose do t'a mbledhë ndryshe, do t'a lidhë ndryshe. Kam njohur gjatë karrierës ti me mira futbolistë, por nuk kam taku asin, nuk ka asin futbolistë qënë të keqë, ose një sportistë që është djalë jo i mirë. Pra, mund tjetë dikush më i turpshëm ose më i tërhequr, por e përgjithshme janë gjithë. Debjazin dhe Rejan e kishën në promovim? Në kështuar? Debjazin po, kurse Edi Rejan nuk më përkoj që tisha...
tisha pjesë e ekipit kombëtar në epokën e nuk e njeh Ilirin, nuk e pas, nuk kam pasur pas kontakt. Vetëm në intervista që e kemi pasur me. Ishte në një shef Tove dhe Sterdi. Ka patur edhe disa që normalisht më kanë kontaktuar për probleme të ndryshme që nuk kanë ardhur, po i mirë kuptoj nuk ka si. Andi, kush e ka lexuar kopjen e parë të librit? Kujt ja ke bestuar? Faktikisht e kam lexuar vetë. Masi e ke marru vetë, do më thënë është ideja. Masi e ka marru vetë, akoma, do më thënë, i kam lënë detyra disa, disa miqve të mi. Një ndërto është Agim Baçi, i kam lënë detyrë. Në mëngjes Gimi. I kam thënë që kur të kesh kotë lirë, ledzoje dhe më vlerëso, më jep një notë. Atere, do ta, atere, unë do jemi dyti, sepse do ta ledzoje dhe unë dhe i them dhe unë Gimit. Dhe më në këtë, këtë sport kemi me Gimin që, që shkëmbejmë her pasere mendime për, për librat. Por ajo që pash ashtu në, në shpecie si për të jetë shumë sinceriteti i, i të ndërtuarit të, të rëfimit. Me grunë si shkon? Shumë mirë. Mirë, mirë. Se e kam fjallën për këtë rengun e Piranjeve. Kush e pësoj më keq nga ne dy? Ti apo unë? Faktikisht, mbasi bën rengun Piranjat, jam futur me kokë, kam parë, po thuj se gjitha kamerët. Unë akoma se kam parë, akoma nuk guxoj ta shoh. Edhe edhe kamerën tonë e pash, edhe kam. Bravo. Kam qesh real. Ke qesh, se isha unë viktima, si ishe ti. Po edhe te kamera ime fillimisht kisha, domethënë isha pak i ngurt 2 minutat e para. Pastaj 25 minuta sa ishte, kam qesh me lot, pas me veten time. Sepse dola nga vete, mundohem gjithmonë që ta frenoj veten time, të ruhem. Mos të gjithë zgjidhje për çdo gjë. Po aty nuk kishte zgjidhje, sa ato s'donin zgjidhje kështu. Donin me mëshun tribunali, thashë çoni ku doni. Me një çengë punë. Po ata të që u bën bashkëpunëtor me Piranja, domethënë. Faktikisht bashkëpunëtor me Piranja u bën bashortja ime dhe shoku im i ngushtë. Domethënë shoku dy njerëz që unë nuk ma prisë mendja kurrë. E ke akoma shok ngushtë atë? E kam akoma shok ngushtë. Se për grun atë të dim që ta kesh, se do janë dhe fëmijët mes, domethënë. Po, e kam shok ngushtë, por e bukura domethënë mas asaj që realisht u mërzita. Sepse përveç kësaj dy ditë nuk shkova në stërvitje se thanë këto do bësh aktor filmi. Tash është bër film vetëm Maradonës, është bër film tash që dha Andi Lidhi ku ta gjen sa. Dhe realisht mbas i bën ka u mërzita dhe reagova edhe pak ashpër, i thash ju nuk keni më shokët e mi, as gruaja, edhe gruaja nuk e shoku im, as shoku, i thash tani jemi vetëm një femi kështu. Një femi jemi parë njërë në lagjet, shumë era. Gjithë e shumë e zeshëm. Tani, me se shohë onë ti ke akademini, ke gjitha ti nuk do që të shkëputesh nga futbolë. Po si mund të ka të ndisë është bëhesh trajneri e Diogës? Nuk mund ta uli njeriu deri këtu. Dhe ka marrë përsipër vetë Andilia, ka marrë përsipër që gjithçun atë ABC-s ti mbledhe dhe ti çoj. Bëbë kanë bërë një skuadër gazetarësh, cilët është Jul Deda. Është edhe Jul Deda që nuk del nga formacioni, është jashtëzakonshëm. Si s'del nga formacioni? Unë xhiro. Nuk i thash nuk ke informacion, ai tha unë do futem me 12 vet. Imagjinoni se ku arritëm. Domethënë luanim kundra u organizoi një ndeshje ambasadë italiane. Ambasadori Buçi organizoi një ndeshje me kantanti me këngëtar dhe aktor italian, edhe këtu mblodhin këngëtar gazetar italian, edhe u organizuam edhe caktuan mua edhe lojtar edhe trajner, të isha në lojë, edhe mendova që në pjesë dytë Jul Dedën mos ta fusë në formacion. Ai tha, unë do futem tha me 12. I thash, po ka sot turbo, por si do futen me 12? Po atë ishte ndodhi. Italianët do futen 13. Kina e rritur me atë. Dhe Edi Oga, që është gjithmoni vëmëndshëm, numëroj... Numëroj, normal. Dhe një më shumë nga. Një halë ka Edi Oga njetë. Numëroj legët e italianët. Po, normalisht, për i bëjë stërvitje një herë një javë. A, takojnë një herë një javë. Takojnë një herë një javë, i bëjë stërvitje dhe po paraqiten mirë. Është e vërtet që do ta ruajmë këtë. Është e vërtet që dy stërvitjet e fundit vënë Jul Dedës ka ardhur doktori Ali Mehmeti? Nuk e di, jo, nuk ka ardhur, nuk. Ndoshta ka qenë si tifoz, por s'e ka. Jo, thash, për mbledhje votash, domethënë për miqja primare të këto. Andi, të falenderoj shumë. Të urojmë jashtëzakonisht shumë suksese. Shumë suksese. Faleminderit shumë. Tani çojmë çfarë do thotë Gimbaçi. Uroj që unë ta lexoj më shpejt, por gjithsesi. Ai është kritika, kështu që ai është megjithmen kritika. Dhe unë do ta citoj sepse pas pak kam një bisedë me ju të pakun.
pas pak. Mirë, faleminderit shumë. Bëjmë një shkëputje të vogël dhe pastaj me profesor Paku.